Që pak në përnis me analizë sportive, pra kush është fituesi, kush është humbësi? Në këtë mes ka një pamje politike them. Humbësi jemi ne. Humbësi jemi ne, patjetër, ajo diskuton. Në kuptimin e mungesë dinjitetit total, domethënë unë nuk arrij, domethënë ky është një degradim. Se përmendi Skënderi që përpara shkoshin ke pallati kongreseve dhe ambasadorët shkonin te këta. Tani këta shkojnë ke rezidenca ambasadorit. Domethënë këtu është një degradim total. Dhe është në kontradikt për vetë këta ambasadorë që po e bëjnë këtë, siç e kuptoj unë, sepse duhet të nxituar që të ketë një sukses Shqipëria në reformën zgjedhore që të integrohet. Për shkak ndërkohë që kjo s'ka nevojë ti për të matur se ku është Shqipëria, mjaftosh shikosh të gjendje për të thënë që s'meriton integrim e para. Pastaj, për sa i përket një gjë tjetër, jemi humbës ne sepse ju e shtroni këtu problemin. Fitoj PD-ja, humbi PS-ja, ose kundra. Po tani kështu. Pse them unë jemi humbës ne? Ne si humbës si qytetar jemi, patjetër. Ne si qytetar, në kuptimin si qytetar, identifikohem, përpiqem të identifikohem me interesin e qytetarëve në përgjithësi dhe jo të partive. Sepse unë e shoh situatën në Shqipëri shumë dramatike. Unë këtu shoh një regjim i cili ka kapur gjitha institucionet, ka kap drejtësinë, ka kap policinë, ka kap administratën gjithë komplet se kësë është e pavarur, i ka kapur gjitha dhe këtu kemi nevojë për një riformatim nga themelet të Republikës për mua. Do më thanë, të hudhën njerë themelet e ndarjes pushteteve, se s'ka ndarjes pushtetes, janë kapur, edhe po për përlitit e fundit i ka presidenti edhe mbaron historia, dhe këto komisionet për këtë qëllim ishin, që t'i kapi e Edirama, por rezistojnë pak opozita, si që rezistoj tek reforma drejtsin fillim, po ja kapi prapë, e gjeti mënyrën për t'ja kapur drejtsin. Tashi në këtë situat, unë ndje një frym populore që kërkon ndryshim, që nuk vjen vetëm nga PD-ja që mund këtë halin e vetë, për të pushtetën e vetë, po vjen nga njerës, grupime, ndryshëm, duhet të formojnë parti këtu, parti atje, dhe që janë fut në lojë që kërkojnë një ndryshim të sistemi zgjedhor që të përfaqësojnë se janë 800.000 që nuk shkojnë të votojnë. Dhe reformatimi i kësaj, dhe më dhe një reform e vërtet zgjedhore, duhet ishte bërë për t'ju përgjigjur interesave dhe kësaj fryme, që është se egziston fare. Dhe këta ambasadorë, në vend që të shofin dhe të ndjenë këtë frymë, këta vazhdojnë meren vetë me Edi Ramën kryesisht, dhe ja u shkruan Edi Rama atje, dhe pastaj, ato që shkruan Edi Rama, shkon ja qënë Lulizim Bashës, firmosi tia i reziston, dhe jo, këtu, jo, dheri këtu, nuk dërzohem unë dheri këtu dhe komisionerët, po dërzohem dhe komisionerët, thot unë marova fare, kupton ti, se këta ja kanë quar, a shu ja kanë quar, që ta firmosi dhe atë. Kështu që në këtë situat, e treta që është dëshpëruse është kjo, sepse, për mua, sepse është reduktuar gjithë shka si kur përbëjnë në sukses i madhe reforma në drejtësi. Po që reforma në drejtësi? Ja, më falin reforma, më falin reforma zgjedhore. Po që reforma zgjedhore? Më përse vetëm me zgjedhjet, me reforma zgjedhore, ka shansë opozita që të fitojë, nëse me ndojnë si kur ta shikajnë pak najsi, do na jo japin votat ne. A kanë folur për vjedhje zgjedhjesh, që apo bëhet tu? Për blerje votash, për kapjet medjave, për gjitha këto probleme që janë thelësore, politike. Dhe cila që më ndjesi që përshtes që opozita kërkoj që këtë temi kolegi zgjedhor tjetë me, jo me kush që tjenë, si që patë vënë mazhoranca, që tjenë me vetin, e buri kush mazhoranca, opozita e kundërshtoj këtë tezë, për me sa duket është tërhequr edhe nga kjo pikë opozita. Për kolegi zgjedhor? Unë përgjithsisht e shof këtë si një teatr, në thuk e thash, që u arrit një sukses i madhë. Opozita edhe si kur fitoj, rezistoj se i mori komisionerët, nuk arritje, edhe mori dhe biometrikun. Ndërkohë që problemet këtu janë thelbësore. Unë jam i bindur që ky regjim nuk rëzohet me zgjedhje. Për mua. Ky nuk rëzohet me zgjedhje. Ky regjim kërkon lëvizje
popullore, protesta, shumë gjëra, edhe zgjedhje, se në fund fare, dhe unë nuk po them që të bëhet luftë civile. Po, drejt luftës civile për në qonë e dirama, si pas mendimi tim, dhe ashtu do bjeri në fund fare në qofse, ose do rënohet nga ekonomia, nuk e dishe që do ndodhi, po unë nuk shof që këtu ka vullnet për zgjedhje, për përfaqësueshmëri, që të shpërndahet përfaqësueshmëria, që të jepet të jepet mundësia dhe këtyre të rinjve që duan të organizohen, le të organizohen. Pastaj opozita ndoshta duhet jetë më e hapur në këtë drejtim, e shoh refraktare që nuk është dhe që hapur për t'i thithur, sepse ajo duhet mund kërkojë ndryshimin. Këtë përse, sepse mendon se duhet të organizohen opozita, po është opozita ajo që duhet të identifikohet me ndryshimin. Duhet të jetë dhe qeveria me statu quo. Duhet të jetë më e hapur ndaj disa kërkesave që hapin frymën opozitare, por sepse unë shof tre pozicione përgjithsisht këtu. Shof majoranca, Dihet dhe Dirama, është opozita, është dhe një grupim i madh njerëzish që thonë, këto dy i kemi provuar, ne duam të dalim tashi si forcë e re, se kjo klasë politike na ka lodhur, duhen respektuar, kush duhet i respektojë më shumë këta? Opozita, mendoj unë. Patjetër. Sepse opozita gjithsesi ka interes, është në lojë. Dhe me këta mund gjejë, dhe këta duhet gjejnë rrugën, sepse mohot të dy palët njësoj, mohon duket qik problem, por me gjitha të, këtu nuk shhapet as kjo. Atëherë, këtu jemi në shohën e radhës, do të bëhet kjo reforma zgjedhore, ndoshta do firmosëm në fund, ambasadorët... Vetëm reformë, sërsa, ajo se reformë do të shkastrosi që ka në reshë gjëtë tjetë. Ajo është një dështimi radhës... Ajo është një korrigjim, merremetim. Ajo është një dështimi radhës, problemet do ngelen, do ngelen dhe do thellohen, Shqipëria ndoshta mund merë kjo si akt pozitiv edhe për në në hapje negociatash që s'mi interesojnë fare, se kur të futet Shqipëria në Europë, dhe të prishur Europa për mua, po vazhdojmë i këto ritme, nuk është fare problem, mua interesojnë Shqiptarët, kështu që në këtë kuptim, unë nuk jam shumë asi i prirur për diskutuar këto teknikalitetet e reformës. Kullur e pashtë një pjesë të asa që tha Lubonja në fund fare nuk ishë dhe akord. Jo, kam drejtë.